Që na nuk kem qef me pa tjetrin tu arrit. A ke pa kur të punon të tur, me bo me pyet diçka, thot valla jam lodh, as përgjigje nuk të kthen. Paragjykues jemi se tonë kohën rrim. Çka kena me bo tjetër? Përpos paragjykimeve, thashethomeve, përderisa na nuk e dëshirojmë vllajin tonë me pas një pallat 10 katësh, o nuk e kem zemrën e mirë. Edhe Perëndia i kofshëm falë nuk na don. Si me të jashtë dikën. A mo mos na qet në çdo fotografi. A po, a po, si kon Se po na vjen keq, po na vjen keq, po. Si kon jashtë me ku? Ja, kum punu një 20 vjet në Gjermani, kum punu. 20 vjet në Gjermani punove. Çka ndodhi që në Kosovë me jetu prapë? Veni mirë, veni mirë. Do të paske bërë edhe pare shumë? Era në kipo pare shumë? Ja, me punu punoj, ama pare, kush tha që kum bo shumë? Ma merr menja, kështë 20 vjet, me punu, e, kapital ki pare. Qërë, ata shumica janë atje, po mirë, kush punon edhe ka. Edhe këtë, këtu ka punë sa dush. Kush don me punu, ka. Kush din me punu, ban. 20 vjet ta jashtë, cilin vend e kanë falë? Në vend. Çka të mësoi kurbeti për këto 20 vjet? Shumë çka. Shumë çka. Një mësim të mirë që e ke marrë. Me ditë me punu, me ditë me rujt, me ditë me jetu. Gjithçka. Domethënë pastërtinë atje e kanë nivel, mjekësinë e kanë shumë nivel, domethënë që na nuk e kemë. Po nashta ato janë shtete që kanë punu 100 vite, 200 vite, nashta edhe na kur t'i bojmë që ato vite nashta mësohemi, për ndryshe dallimi mes perëndimit edhe Kosovës është i madh. Këtu me jetu jetojnë ma bukur se apshekit kafët plot. Me hangër me pi kanë sa dush. Ndoshta punojnë perëndimor, ju qojnë i ndihmojnë familjeve dhe këta janë pak ma pasiv. Për ndryshe atje në kohën e punës njerëz nuk kanë kohë me pi kafe. Këto është e kundërta. Këto ke full. Është e kundërta. Edhe tash pse s'ke, pse rrim? Një bimë me mjell është pasuri. Mi bo pes janë ma shumë. Me mjell me shumicë, dhe ma me bo serra, me bo na kem, na keti marrëm senet pi jashtë. Pse? Pse pi nes që e bojmë? Edhe vakt ka që më kem që më na pru dikush, sot. Po jemi halit, jemi halit dhe Nëse njeriu mësohet, do më me prit për dikojnë, ai do më pret gjithmonë. Nëse fëmijën e mësojmë, do më nëse fëmijën e mësojmë të i dhonë me luks, pse me punu ai? Po dhe i rrituri është ashtu. Atje edhe pasi dalim penzion, lypin të moshës të penzionit, lypin me marrë gjysë rroge edhe me dalë me punu. Pse? Nuk i rrijës, s'ka shka ban. Dhe ma, është janë të mësun me punu edhe për atë arsye ata janë Janë ku janë. janë ku janë. Kanë arrit. Se shqiptarët kanë qef të gatshme shumë. Pse jemi të mësun. Gjithçka e kemi pas të gatshme, pisi jemi. Të gatshme e kemi pas, tjerët na i kanë punu, tjerët na kanë mësu qysh me punu, na si mi konë zëtë e vetvetës. Tash është mirë, po veç që dy njerëz të një bën bashkë. Në perëndim punohet shumë, dhe ma bëhen 3-4 shok, edhe bojnë punë bashkë, të na nuk bojnë. Të na nuk kem qef me pa tjetrin tu arrit. Nëse ja shojmi një pallat për pjetë, thojnë ka e ka bo, me ka e ka bo, që e ka bo, edhe ata që rrini bojnë këto gajle. Për atë arsye do më na jem qështu. Po pëlqen, po e fol një realitet. Po kjo është prej zemrës do më, kjo është realitet që njeriu e ndin, jo që ja kam inati dikojna. Mu më vjen mirë që Ferizaj ka ndryshu, ka punu. Po me bo mi ndëgju ata që rrinë, thojnë, lebe se s'e bo kurgja, që me, a vede, do më, s'kem çka me bo, jem kështu, edhe hala ma e keq që është situata tash. Pa dashje, na shkon menja ka ona politike, do më, ne jemi të vegjël, po i shohim në televizor ata të shkollumit, ata të dishmit, për arsye se tjetri është i zoti e kesh, mi ja marr pozicionin. Anasjelltas, nuk po du me përmen këtu. Po punët i kem shumë keq. N'anën politike, n'anën shoqërore, n'anën miq, kur kemi pas na para 25 vite, sot janë largu miqtë tu. Pse? Ndoshta na kanë pa që vjen të lutë për diçka dhe ti nuk e format hiq. Edhe unë ty tash, ndoshta ta dhash këtë intervista, ma me të pas këshyrë shtrem, ose me të pas fy ty, be. Shka thonë? A, po, keq. Po njeri keq të koka. Po. Nuk e vlerësojmë të mirin. Edhe një nxënës përpara, kur ka dalë prej katunit, një nxënës i mirë kanë thonë, leve se ka dikan, leve pale, ka dikan, ose leve ai e ka babën, e ka, se ka të mirë. Po çka ka lidhje, nështë edhe pi bujku del një fëmijë i mirë, një nxënës i mirë, një fëmijë edukativ. Nuk kem çka me bo, kështu i kem punët. Se jem popull paragjykus shumë. Po, njeri, a ke po, kur të punon të tur, me bo me pyt diçka, thot, valla jom lodh, as përgjegje nuk të kthen. Paragjykus jemi se tonë kur rrim. Çka kena me bo tjetër? Përpos paragjykimeve, thashethomeve, kanë thonë përpara, gratë i bojnë do biseda, a vede, për tjerë. Tash e kanë fillu edhe burrat. S'kanë çka bojnë, rrinë që të, ai i keqi e kesh të mirin, i të miri mundohet me ia thonë një të vërtet atij, ai se pranon, se s'mundet me mrri. A ke po, aja, se di, që thojnë dhejtë, në kush rrushin s'un e mrrin, thot është i tharë. Edhe na, nëse s'un e mrrim të mirin, nëse s'un e mrrim Amerikën, na kena me kesh. S'kena me ndëgju. Për me kry një punë të mirë, do të investim i madh pare. Për me kry një punë të keqe, vetëm një kokër qibrit, mundesh me ja kap dikujt në shpijën. Edhe të na lajmet, a inde, lajmet, tash jeni gazetar, po lajmet po anojnë ka ona e keqe, po bojnë interesant, pse? Se tjerë të këshyrin, ky realitet është. A kem programe edukative? Nuk kem. Se di unë para 25 vjetë kemi pa në atë kohën e ish Jugosllavisë, kemi pa programe edukative, arsimore, kemi pa të tregu për shëndetësin, për librin. Sot jemi larg kësajna, pse? O po bona milioner, o po rri pëkëshyri tjerë. Edhe kështu i kemi punë. Kështu, dhe më të nejt, ja bon gajle tjetër, se kur të lodhet njeri nuk mundet me ja bojt gajle se i ka gajlet e veta, në familjen e vet, në rreth. Veta llugë. Po sigurisht, ata që i kanë punë të llugë, i kqyrin punët e të tjerëve, çka kena me bë? Kështu i kemi punët, kështu jemi, shumë të mirë jemi, domethënë, po vetëm, domethënë, njerëz që s'punojnë, se domethënë jemi popull i mirë me shku në punë të mira. Edhe kur dalim për jashtë, neve na vlerësojnë, domethënë jemi një racë e bukur, Kosova, shqiptar. Po si, hajde këshyre, domethënë jemi të ndanë në shumë shtete. Jemi tri shtete, katër shtete këtu në Ballkan. Po sa populli është për jashta. Kujt pi interesant është që njerëz shkojnë me jetu një jetë më të mirë, po shkojnë në nderum se s'po kanë këtë punë. Këto me se mi tregu dikush dikujna çfarë pune me bo, do më thot, hajde se ma mirë është në Gjermani. Unë jam kthy pja qetë, edhe jam shumë krenar, edhe kum punu edhe këto, o këtu, se cilën lami njeri me dash me punu, ka punë. Ndesh në bujqësi, po bujqësinë që e bën Zvicra se bën kërkush, Holanda. Ka punë këtu, vetëm toka jonë është e pagjelbrume, është e gjelbrume pi perenis, i kofshëm falë, lind, domethënë, rritën lisat, bari, dom, jo që e kultivojnë. Tokat tona janë kitë ngjyra ngjyra pi dheut, jo pi gjelbrimit, jo pi ngjyrave, për shembull, përpara ngjyra që e kum pa në Ferizaj, domethënë, Lipjan ka qenë ngjyra e verdhë. Luledilli është kultivu. Apo, nështë jeni ma të ri, lule. Sot çka? Sot jem kështu. A i kira pishmon që e këtej për jashtë? Jo. Jeta ma e lumtur është në Kosovë se në Gjermani. A di për çka? Se luks është kjo, edhe fëmija jetën luks këtë na. Për një fëmijë punojmë 4-5 vetë. Nuk i kum ra pishman se unë me vetëdije të plotë tham që edhe këtu ka punë. Shokët e mi që e kanë bo, domethënë shokët e mi e kanë ndërtu Ferizajn, kur gjen një huj për një kodrës e sheh thot ku jam. Me ardhë. Një njeri që ka jetu këtu i nacionalitetit serb, nuk e njeh Ferizajn. Unë kum pas rast, kum pas gjerman, zvicran, që kanë qenë para 20 vjetë këtu, thot qysh u bo kjo? Na kem punu fal privatizimit, fal njerëzve privat. Njerëz të tonë shkojnë në Amerikë i lypin, për shembull, krenaria jonë janë Devolt. Shumica njerëzve i kishin, pa i shkon në Amerikë. Produkti i Devoltëve domon shitet në Itali, në Amerikë, e lyp, e lyp, e lyp, ndoshta Maqedonia e lyp. Kushtet e tona nuk zhvillohen për arsye se i kemi inat njëni tjetrit. Pse ky pe bën qëta, e unë s'pe kam, hajt ta nali qëtë. Nuk i kom ra pishman. Vend ideal është Kosova me punu. Unë e besoj që sa të rregullohet çështja politike, kanë me ardhë edhe tjerët me punu këtë se janë kushtet më të mira. Një tatim është i lirë. Amo, nëse na e bojmë keq mbeturinat ose thojmë bëhet luftë na, nuk vjen kërkush. Nëse na thojmë s'kim rrymë, një biznesmen i madh nuk vjen në Kosovë. A më kupton? Kjo është një reklamë. Të tjerët i bojnë reklamat, nuk i kanë punë qashtu, po i bojnë reklamat pak më të maja për mirë, me ja bo ati sa ma mirë që me ardhë. Nuk jem çka me bo, në mon, popujt në Ballkan, do mon, janë të zhvillum. Na veç i këshyrmi. Slovent e Kroat janë, na kemi jetu bashkë. Janë bemat. Janë, na s'ja kemi natë, do mon, i kanë rregullu punë. Edhe na si kemi rregullu se se dojmë njëni tjetrin. Unë e ty ti mu. Kënaqë me intervistën, unë më me thonë që intervistë ma të mirë, ma të veçantë, s'kom pas me vjetë. Ju përshëndes, kaloni mirë, po ata qef me ditë në cilin televizion jem të. Histori të jetës, shua që jam ma i madhe në qytet. Hajde, inshallah, kaloni bukur edhe sukses. Uroj ma të mira të jetë. Shumë faleminderit, gjithashtu edhe ju. Inshallah të gjithëve. Inshallah të gjithëve, se na pa të gjithë, ja, na pa të gjithë jem kurgja. Si mi kërkush O pa të gjithë jem, përderisa na nuk e dëshirojmë vllajin tonë me pas një pallat 10 katësh, o nuk e kem zemrën e mirë. Edhe Perëndia i kofshëm fal nuk na dan. O, të rujtë Zoti, bre. Që farë shqiptari, që si kemi nevojë për si njerëz pozitiv. Edhe një përshëndetje shumë, që dorën. Shumë respekt. Faleminderit.